a duhet të kërkonte në gjykimin tënd më shumë opozita për të ulur në tryez me Ramën? Po, dhe unë pres në fakt të do të gjem dhe Klevisin, ëh, me radhë. Edhe sepse fatikisht jo, unë jam pak i painformuar sepse po të lexosh mediat, duke u kafituar vetëm dy komisione parlamentare. Pikërisht. Dhe ato ende nuk janë ashtu, nuk janë sterilizimi dhe nxjerrja të dhënave. Nuk janë konfirmuar dhe ato, pra janë në proces. Jo, okay. Sigurisht, në proces janë. Tani unë kujtova se unë jam partizan i negociatës. Ose i pazarit, le ta themi kështu. Çtulen tryes. Pa konotacion negativ, ëh. Pa fjalën pazar mos e përdor asnjëherë për keqe, por për mirë. Pazar, do të thonë marrveshje, mi hep ti hap, hecim para domun. Kjo është ideja tani. Nevojë për të bler, ke nevojë të blesh diçka, dhe në pazar, normal. Dhe unë dhe të them drejtën, këtu më duket aty ishim apo nuk e mbaj mend tani. Kur i thash ore ç'a lodre keni, i thash, bëk ti. Këtu ke qen, te ku ke qen? Ç'a lodre keni, i thash dikujt nga opozita, një kolegu të Ballim, isha me mikun ton, si e ka emrin, me juristin. Me juristin, pra. Ivin. Me Ivin. I thash Ivin, lutem, më thuaj lodrën që ke, që Rama ka nevojë ta merr, ta marri. O Rama, Rama del në pazar i pëlqen një lodër, pa. Thot, këtë lodrën e dua. Jo, po e kanë këtë rithëmbrimit, aman e dua. Ai ti japim mirë, thëmë, vetëm dua unë. Ç'a lodrë keni ju, i thash. Kuptimi në marrveshje. Kuptimi ç'a fesi keni? Keni një fes, vëlla. E mbani me ndonjë Ramën. Me ç'a i bëni zili? Që ai ti lëshoj goja lëng. Më kupton? S'u ktheu përgjigje. Tani po ne po them, është bërë realisht negociat? Le ta quajmë negociat për qenë serioz. Ende jo se u shtyi konferenca kryetare. Ah, bravo. Pra tani atëre, në parim unë, me që më pyete jam pro negociatës, të gjithë këta që thonë jo po këta u shitën te Rama janë budalliqe janë. Unë as nuk i besoj normalitetit. Nuk e ekzistojnë këto jo shitje të këto budalliqe politike, kupton? Po, por a duhet kërkonte diçka më shumë të pyeta? Po, apo të mjaftohej me këto dy komisione? Ky pra është tani problemi. Problemi është çka ka marrë tani rithemelimi që e la atë betejën parlament. Sepse fatikisht për isë vërtet është ela, duam zuam ne, edhe po ta po shohësh si i ftoht. Ajo betejë edhe e shqetëson pak. Ramën. Po Ramsin e shqetëson se është zhurmë e madhe, kam punën e zhurmë dhe nuk duron dot. Ramsin e shqetëson. Ndërkombëtarve dhe edhe ata nuk rinë do të qetë se detyruar thonë jore gjeni një gjuhë tani se lat namë, kupton, u bëhet kështu. Qoftë edhe për formë, e kupton? Tani këta po lan këtë vlla, me cilën duket sikur harritën diçka apo jo Klevis, dhe mos marrin më asnjë shkëmbim, nuk kurse janë shitur, janë thjesht naiv. Për çfarë po e bëjnë? A, se unë do kuptoja për shembull. Që Ramsi po themi, do thoshte okay. Isë shumë abeti vla, mjaft më tani me shere, të ecim përpara, kundështar do jemi, po mjaft, ju e meritoni vulën. E të shkelë të syrin, ose të thoshe publikisht, dhe me shpresën që gjukata... Kush? A? Kush të thoshte? Jo, Ramsi të thoshte politikisht, vula e meriton rrëthimelimi. Po. Dhe gjukata, pa që nevojë të thotë Ramsi, nga në njerë në politikë, s'ka nevojë të thuhet gjerat, e kupton, me në veshë nga largë. Kupton, e jetë, se këta e meriton, janë më shumë. Kërë që është vetëm në ngrata, nuk është se Rama ose gjykata nuk e vulën rithemelim. Ngërë që gjithë çështja ka nisur dhe po përfundon me nëngratën, edhe ndërkombëtarët këtu është çështja. Atëherë për çfarë po japin komisionet pra? Që s'do e japin? Po nuk e di unë këtë pse po japin komisionet. Ky është debati në parlament. Para jetë si në parlament. E zëm se e japin pra. Rithet jeta normale parlamentare. Po e japin, po e japin Gazbardhit. Gazbardhit. Prit sekond. Apo Gazbardhi është në kryetari i Partisë Berishës. Kan pyetje retorike në fakt. Qose këta e japin komisionet e zëm. Para janë shumë pak. Se po dimi komisionet dhe vulëm, do e kuptoja. Dekord? Shumë pak. Ate, kujtë për e japin, vla? Se që se mendoj që për e japin kas bardit, e la? Po. Që se mendoj që për e japin kas bardit, po. I bëjnë, po zyrtarisht është Sari Berisha kryetari i Partisë Demokratike. Dhe Gazi është në kryetari partisë. Gazi është kryetari. Tani, tani. Lokale, ishim me siglën e Partisë Liris. Ashtu bën, Berisha aty ishte, doli dhe stadion. Morën ato bashkë që morën, po ai kanë. Ose po flet përpara dy vjetë. Po flasim në raport, po flasim në një njëta logjik. Ndryshon me Çani. Po, ta mbaroj ti Çanin që do të mbaroj zotë Çanin. Ata mbaroj pra sepse nuk kuptohem kështu. Ai po thoshë është kjo pra që në qoftë se gringot amerikanët miq tan, dakor, perandoria e mirës ka vendosur që të ketë tashmë marrëdhënie me Partinë Demokratike të rithemelimit. Edhe pse kryetari i saj zyrtar, rithemelimi është Sali Berisha, por mos e kenë me ata, po ta kenë me pjesën tjetër, pra me nën kryetarët, mua më duket lajmi mirë. Okej. Mirë bën. Pa tregon që amerikanët më në fund harrin të bëjnë diferencën e gjërave. Okej, nuk e duam Myllin, duam Erlën. Nuk e duam Erlën, duam Klevizin. Nuk e duam Klevizin, duam Marianin, pra. Pra, një familje të kalohet një ngërçë.
mua pëlqen shumë kjo historie e Laç Pondoth. Nuk hyjnë ata njerëz cilët e shohin me syzet e errta. Jo, po nuk duaj ky të ulej Gazbardhi me atë fare. Jo, mor, jo, të ulej që shkem me të. Të ulej me që shkem me të, se nuk ka çfarë mbet nga ulja fare. Pa. Edhe kur akuzoni Lul Bashën, valla. Unë nuk jam dakord edhe për atë. Plebisi di që do të pëlqejë kjo që po them. Sepse unë parim them, nuk ka asgjë keqe, nuk do të zgjidhë asgjë keqe nga ulja me njeriu që ti e quan kundërshtar. Puna është për çfarë bën? Cili është interesi publik? Më kupton? Ela. Për çfarë bën është puna pra? Të ulesh nuk është mëkat. Puna është për çfarë bën, cili është qëllimi, cili është synimi.